Okej, ganz ruhig bin. Ganz ruhig. Oh mein Gott! Ohne die Werbung so. Scheibe der Wauverlege. Das hat ja so leuchtet damit. Hä? Da ja, und du strid, da ist der Wauverlege. Da ist die Liga, da ist der Wauverlege. Da ist die Liga, da ist die Liga, da oh mein Gott. Später, wo du warst? Ja. Kurve da noch zu. It's been a long day without you, my friend. The baby day leave look at a dum dum pew. Mir and Jason yars on your baby. Dhe me son të kismet, ja ku njës me bo vloga, kushe të nëshem vlogat. Kështu që s'ka lidhje, ora është në 12:30 minuta, qështu pra fërsesht 12:30. E shton i 25 t'i shkort, kjo vlog i par, që ka me postu, që ka me bo, nuk e dija ku me bo që do dit. Veç ka me munu sa ma shpesh, me bo vloga. Kujt i pëlqen, like, kujt si pëlqen, dislike. Edhe qështu ora 12:30, unë e kom njëta një gjysore më shtri në krevet, se gjithë si qona shtrina dhe një gjysore rrinë telefon, veç këshyri diçka qka të mëj me këtë sen shifmi më gjysore dhe shifmi më gjysore. Edhe do nëmi përgjigjni me njerëve që më thonë ku e merë gjithë këtë energjigjë dhe erë. Përgjigja që nuk e di. Shifmi ma gjithore. Jo njerë, so po vesha natyresh me sene qelta. Një gjamper qelt dhe trenerka edhe natyresh me qërapat e. Me shpak apo shifën? Qërapat e ndryshme. Nese, e këshyra gjomin, e këshyra dritarën, këshyra jasht pak. Moti ish katastrof, kish rashidje. A mos ko lidhje, nëse loj moti më nga prish ditën, apo? Kështu që sot s'kom planifiku sen mjë kaldu të rajt. A mo, me siguri ju mbjeti shkan me, edhe... Ma shta bëhet në drasan. Nese, shifmi pas pak. Dhe jemi këtu në sobën posh. Lovdën të vetë mi qka kalu sonë dhe në lëtë në lëzohet. Shke flejtë sonë të ma? Më mirë sonë. Falem i ndërët lovda, në nga lëzohet qka flejtë sonë. Shumë ka kalu mi. Petër, ti shke kalu sonë? Ha? Që të vëtë të ma? Ha? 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 Që të vëmë? Tejt, lasë puna fojë, sa në të. Madë, në le zoni me? Në le zoni kështu, okej. Sa do që ki kalu sa në të ma? Po me njësë! Në më shëllë që s'ka që të zbonë sa. Okej, veç pojë. Pojë. Që ki plejë sa në? Një. Një? Në më kinoj sa në ka zonë jo? Jo. Se në plejë sa në të? Këtë jetë ajo të pa interesant. Nëjëse, shimi pak pas. Pak pas. Pas pak, Nushi nuk ka ka këto se e kisha po të pytje Nushit. Nëjëse, shimi pas pak me vlogin me të fort në bot. Yo, kush më ka në Instagram e din që i kam 2 zaq. Edhe, e kam një atë që ta është mi qel zaq, ta këshu mi isha uvoj. Se dio është ide e mirë. Veq, jëmë të e përvu. Shabot, nëse jau qeli dherën. Aaaaah!
Diren çeyrek ha. Ses ekran mı da? Tın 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 tın. He? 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 Okay. Şu tut biraz diyor işte aslında. Test ettiğin. Njerës, a një të po, ja ku lënë dhejnë në qelë, qatë shumë që më tutën. Më zgëtë zekan me ikë. O loft! Lofto! O loft! Loft! O loft! Ej! Ja është jëmë! Ona. Shura, shura dyrt. Çish, shura dyrt shini derën, shini derën. Nuk dal kanet. Ë? Nuk dal kan. Ah, duj. Ju zdal kamore. Çfarë? E u të t'ka me doj World Boy Sand, o Tros be që që të pashka me doj oh! Le mua, ik Ha, o ma e kamera Pardhi Ta shi kapi be dhane O ma e Le u t'ranaj e Qa i sarit e si po sëllua ike Sarëtin, sarëtin. Çfarë mund? Ik, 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 ça, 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 ça. Na! Çil, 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 çil. Moje, mos e trashëm. Ne mani, ich weiß wie viel ich habe. Ah, schüsse durch. Okay, okay, ganz ruhig bin. Ganz ruhig. Oh mein Gott. Oh! Oh mein Gott. Scheiße, die fliegen überall rum! Oh, und dann! Kurze genau wie so, oder? Du meinst, die Kacke jetzt alles rum, Alter! Kurze genau, oh! Moin, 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 moin! Ich versuch's ja! Komm schon hier rein! Komm schon hier rein! Moin, du Pack, moin, das ist ihn! Komm hier doch rein, ey! Bin ich, bin ich alles? Alles rein! Wo bin ich auch rein? Da ist hier drin, so ich im Basch! Op, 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 op. Jetzt musst du eigentlich mit dem Gelben reingehen. Glaub ich. Das ist so eine Scheiße. Komm schon. Ja, ja, ja. Fliegt der rein oder nicht? Ist er drin? Nee, nee, nee. Grüß oder ich stehe ab. Yes, man! Was Aktionen macht ich im Boot, lauf da, aber Aktionen macht ich im Boot nochmal da. Was? Was hab ich denn? Oh, damit. Ich hab ihn! Oh, shit, hab ich gebissen! Scheiße! Das Ding hat mich gebissen, Mann! Oh, wie ist das? Fuck, Alter! So. Lauter der Kacke geht so, okay? Ey, njerëz, ta musëm hajnë, për të daj, i ku më thonë, gjetës në e lauter. He, shka po thu? Shka të thonë? Ah, po, po, bash motër. E ke po që shkërë këmë me me të zambë dola. Po, be, po. Shumë i borë, da. Nëjëzë. E shifë mi pak ma vonë me në hesen tjetër se. Ha? Qysh? Qysh? Shtoj? Nese, ko ka kënë rra. Shifëmi pas pak. Jo, njerëz, sot e kena festën ka orë me chill jetën bak fest. A kina i sa me thonë për vlogën në YouTube?
A, Miro. Mi përshëndet. Faleminderit shumë festimin. Edhe Drini ka ardhur, Mr. Za Borçovic. Hey, Fes. Jeve më së zama. Jo, nga, dush me kalzu, shka ke po sot amë mënyrë të dhemëshme. Hajde. Sa këshime? O, zot, o, zot, që më aktor i lau, tje. Hajde. Ju që unë në gjithë. Vërë mësë, vërë në shpagë, vërë mësë. Hajde. Kime lu qitë lojë me këta, kime lu. Po valoj, ajë, dishtë rjerë, ajë. O fest, fest, ku që jemi shonë ma shumë kry? Sa ka tam këtë sa këtë. Po të dalë, e s'luj. Po lojë, ajë. Këta sa ka tam, bërë. Nja ma shumë këtë lojë në rrujë, ajë. Ajë, nësë jatë parën, ajë. Nëshë, e vërë. Ajë, nëse, nëse, nëse. Ajë, nëshë. Ja, këmë sa këtë. A, mollë, mollë në shumë, pas të këmë shumë. Më më se prek t'i ngri! U shumë e nore! Kuuu! Të shtoj plani, kjo pas të e kjo panë! Kuuu! Ti të të njona live, e kom njët me i, se ko ka live? Njona... Veç kom hi qështu që s'po mëri që të të që sa janë të vanu që nësë sahat më doko. Veç kom hi kom në live, bani live, e dishe që ju vene, pështë të vola. So të e bo që i jom të e këshyrë? Fa pët ka hi shpetimi. Ha? Në që fa. Ti kalzaj që jam vlog. Edhe ju. Vlog je, kam e qitë, oh my god, fali me dere, satan në skalide, fali me dere. O, tishku, bënja me do vlogit. A ti që zonë? Viç, më si jaqo, më si jaqo, viç, viç ta bëjt fokusin. E, zbëna fokusin. Viç, pa, viç, kve. Përshëndat, Mirç, i kom shkru përshëndat e vlogën. A i këtë rëjtë, sen? Ma, së paske bateri. Përshëndat e vlogën. Ju përshëndes shumë, edhe bajna në shpëtimin. Gjithë ku, follows është gjalli ma i mirë. Që ka njët e që du ma shumë. E në të të njerëz, këtë më ma po follow. Edhe nushit, falja, falim deret, së mbi ka... E, falim deret, që të po të thamë, si ta shep vlogin, falim deret për të falja. O be, e shumë dre! O be, a të nonim! O dre! Qëtu që, shimi pas pak. Njerës, vlogi vazhdoj, sot unë ka nërë bia të one, të one, të na. Kejt me rene, kom njerë qëtu mi qit. A kini me thona i sana jo? Ja, veç kom li që me rritës, po të folë që një qëtash ma mirë. A është e vërtet? Ja, e vërtet. Arsuja? Po, që ka mi që shpëtimit, atër më halë krejt. Ku, që ka mi që shpëtimit, vjetë ja? A penini njerës? Këtë një YouTube e kini me dalë. Ua? Hajë. Ka për përshëndit. Kujtë s'ko qef? Do da li s'pas ka qef? Ja, kam qef, ja. A kina i sa me thonë? Jo, i përshëndes, kret, smet jam, pëse pëse me dalë. Fol buqe. Oni jam me knaqë. Së thoi që qërë që të kena të shka? Po, që të kam djelët me i gjës. E, a bënini një? Oni jam me knaqë që... Kejtë më dojnë, o shërë të... Që të kam vlau të uje, ha. Që tu kem bija, dhe në kome shku që tash me qëdru. I përshëndes kejtë, dhe? Ishin e këta shumë, ju kem kësha qitë ka një qaj vel. A mu së përdojnë? Kovë të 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 Dua? 3 dhe, pa 4. Se ketë njerë të menojnë që unë unë së punoj. Sa dhe kom marrë, kështë marrë një majit zilonit. Qa të thëja kom propurë një majit zilonit. Daj! Dhe! A për përshëndet? Unë vesh e kom bërë një fatë edhe. Pra shqebë se me zilonit jem. Këtë të ranupi. A për përshëndet kamerën, ja? Hej. Fikzimi. A për dishtë me nga rështë u trua të ojë. Dhe kalë të e që marrë veç i shpërnëve taj, kur që kështë dishtë. Jo i që marrë me bërë shqiptarë. Shqiptarë në të shonë që shpërnëve të. Dhe që marrë me dhujë këshërë që shbojnë shqiptarë të. Hajë sa shkale, se mira. Shkone le kamerën vjena një marrë. Shko në i zashtë që më pa paluje. Shko!
Shko se po ti, po ti. Lem, mos i krytu më drut ket. A ki nëjësan me thonë për vlogin? Qo vlogin? Nëjësë, a ki nëjësan me thonë? YouTube del videve, shë kemi thonë? Vlogin. Falem deret limit. Shumë o kon videve sakë sot. Nëjësa i gare, man. Shëndesa, video në shenë YouTube. A dhe bajatin që ta këmë bëhe shenë YouTube. Falem deri qëmë. Shë ki po buzës? Që noise, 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 noise. Jo më relimje, noise, noise, noise. Jo më relimje, noise, noise. Se pas më ngojsh që. Se pas më ngojsh që. Ujnon, dhe këmë e së të zonë. Ujnon. Bo të krytë i bitën për mja unë. Aja ti dhonë kjo e fote kriqë që mjetë është atë zone Ojlo, ojlo, ojlo A të mirë, mosë s'pas ka venë kam Ojlo, ojlo, dhe ku me i shtë atë zone A kime thonë e sa për vlog me? Unë përmoj Ha? Gjok? Ha? Tu i diqkaj? Njëse Për shëndet e në gonë Palim dhejrë ndërimin Një ka përshëndet shumë njërës Kisht i mbëll, kisht i mbëll, kisht i mbëll, a kuku Ani qa u kërin qa Pojdo, pojdo, pojdo A, mjo Vletë, vletë Shumë gosht të, a Ne, se shime të shpia Të ndëruar me që beba ka vle patika, patika Bëne fokusin e kopt Na Ndre qa A, drita si pas në arru Pas në arru dritat mi gollë, përshka kë sekuenta të shkenca vetë, dush me mojë trus qatë e pak A dhe bëhatë fokusi mirë, pak e ma qashtë E këmë në tijo Ja, si këmë bledo patika Edhe me që të arqë Patika t'i kalëzaj Visht t'i kalëzaj patika? Ja, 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 one pëj Hajt, ajo, qysh, që kjo patika Kshere, kshere Shumë është e peglat Shumë është e këpë nërë, si në zëjten pedla që kupen Me që të arqë, me që të arqë, me që të rrugë, me që të bla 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 E kom njetë mi e thonë notën e mirë Kjo ke daily vlog nëmër një Kismet, kom i qitë edhe plët tjera Qishë ku më bo men, ishalla qdo ditë mëj me qitë Ka njerë pritoj mi prej, valla Qes i qes, dy me një ditë ka njerë Ku i di, une nuk i di Veq, ku i spritojnë e bom follow Youtube-en, akontin Me qitë hash, me qitë ru Me qitë sen! Falem dirit keve që më përcjel një, më kini përcjel që kini më përcjel Kjo vlogi nëmër një Skë, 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 shifë me vlogi nëmër 2 Nimi Pra, pra